Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Was-salatu was-salamu 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falendrimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Atë falenderojmë prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Nërsa për shëndetjet tona janë për zotrinë njerëzimit, për Muhammedin alayhi salatu wa salam, e edhe për familjen, shokët edhe të gjithë pasuës të ti gjenamshëm. Të ndëruar vëzër dhe motra, paqa, mshira dhe begatit e Allahut qofshin me ju. Në ligjëratën e kaluar, unë ndalëm pak sa i përket domethënies gjuhësore dhe terminologjike të thirrjes islame. E po kështu falem edhe për vlerën dhe rëndësinë që ka ajo. Tham se e rëndësishme është thirrja islame për faktin se me të synohet shpëtimi i përhershëm, shpëtimi në këtë dhe botën tjetër. E siç para lajmëruam, sot me lejnë Allahu Xhellahu Ala, do të flasim për normën dhe dispozitën e thirrjes në islam. Thirrja në islam, a është obligative apo është vullnetare? Apo nëse është obligative, atëherë a është obligim për secilin veç e veç, apo është obligim parcial që nënkupton se nëse një grup prej muslimanve e kryen atë, të tjerët lirohen nga barra dhe përgjegjësia. Po kështu, sot me lejnë Allahu Xhellahu Ala, përveç shpjegimeve dhe sqarimeve që do t'japim për dispozitën dhe normën e të ftuarit në islam, do të flasim edhe për disa keq kuptime dhe keq interpretime që janë bërë për kitazi me misionin e thirrjes islame, sikur që do të flasim edhe për një çështje tjetër që konsideroj se është më rëndësi shumë, e që ka të bëjë me dispozitën për kitazi me njerëzit cilët nuk janë njoftuar kur me ndonjë prej thirrjeve qiellore. Kur t'jemi tek dispozita e ftuarit në fenë Allahu Xhellahu Ala, ajo që fillimisht do doja të përmend është se nga mirësia Allahu Xhellahu Ala është që njeriu, ndonse ka krijuar vet, ndonse njeriu është krijesë e tij, Allahu Xhellahu Ala nuk i ka imponuar asnjë rrugë. Ajo që ka bërë Allahu Xhellahu Ala është se ati i ka dërguar lajmëtar, i ka dërguar pejgamber që t'ja tregojnë rrugën e vërtet. Pra, nuk i e ka imponuar për zgjedhjen e asnjë rrugë, por për t'ja treguar se cila është e vërteta, se cilën duhet ta pason, se cila është më e mira për të, Allahu Xhellahu Ala ka dërguar lajmëtar dhe të dërguar, pra për këtë qëllim, thotë Allahu Xhellahu Ala, o rusulen mubashirine wa mundhirine le alla yekun lin nase ala allah hujjatun ba'da ar-rusul. Allahu ka dërguar lajmtar për gëzues dhe qortues në mënyrë që njerëzit nesër kur do dalin para Allahut xhallahu ala të mos thirrën atë se nuk e kanë ditur të vërtetën, pra të mos justifikohen me të. Bazuar në këtë, thirrja islame ose një thirrje për një punë kaq madhore, një thirrje për shpëtim, një thirrje për të fituar kënaqësinë Allahut xhallahu ala, një thirrje për të orientuar njerëzit në atë që është e duhur, në atë që është e mirë, nuk është punë vullnetare. Pra, të thrasësh në fe është obligim. Thirrja në rrugën e Allahut xhallahu ala, thirrja për të adhuruar vetëm një Zot, për të falë namazin,
për ta dhënë zëqatin, për ta gjëruar, për të kryer haxhin, është një thirrje obligative. Allahu në Kur'anin famlart dhe i dërguar i tij Muhamedi alayhi salatu wassalam në shumë hadithe thirrjen në rrugën e Zotit e shohin si obligim. Të përmendim diçka nga ajetet kuranore dhe nga hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam për kitazë me obligimin e thirrjes në rrugën e tij. Thot Allahu xhalla wala وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ Thot dhe për jush lethejet një grup i cili thërret në atë që është dobishme, thërret në të mirën, thërret në hajrin, urdhërojnë për të mirë, jëmurune bil ma'rufi o jënhevna alil munker, ordhërojmë për të mirë, ordhërojmë për të kryrë veprat në cilët është nëtësi Allahut Gjellewala, o jënhevna alil munker dhe ndalojnë nga ajo në cilën është hidrimi Allahut Gjellewala. Pra, Allahu për ordhëronë që do e mos një grup prej muslimanve duhet të thrasin në rrugën e ti. Do e mos, dikush, duhet të thrat njerëzit në të mirë, duhet t'i urdhëroj për të bërë veprat mira dhe t'i largoj nga mëkatet, nga veprat e këqija. Po kështu Allahu xhallahu ala në një ajet kuranor thirrjen si obligim e sjell nga një këndvështrim tjetër. Muslimanët janë populli më i mirë që kanë dalë në faqen e dhëut. Jo pse kanë karakteristika, do thosha, të natyrës fizike, por për shkak se shquhen për principet dhe parimet e fesë me të cilën kanë ardhur. Thotë Allahu xhallahu ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Jo jeni njerëzit më të mirë që keni dalë në faqen e dhëut. Jeni populli më i zgjedhur për arsye se ta'muruna bil ma'ruf, urdhëroni për të mirë, o të nëhëvën alil munker, ndalonin nga keqja, o të minu në billa. Dhe jo, besonin Allahum Gjellewa Ala. Pra, muslimanët janë populli zedhur, dhe kjo përzedhje, kjo pozit, kjo privilegj që ju është dhëmë prej Allahum Gjellewa Ala, është i kurzuar do e mos me thirjen këtë fe. Ose, thënë edhe më mirë, kjo ajet, se kur ndalon besimtarin nga egoja, nëse ti ke gjetë vërtetën, nëse vërteta është në anën tënde, nëse ti ke siguruar se me këtë fe mund të shpëtosh, atëherë përse nuk thret edhe tjerët që edhe ata të shpëtojnë sikur se ti? Përse nuk i thret njerëzit që edhe ata ta pasojnë të vërtetën? Pra, nëse dëshironi që ju të jeni më të mirët, që ju të jeni ose të realizonim këtë status të të qenit populli më i mirë, ummeti më i mirë, atëherë detyrimisht duhet që të thretni fenë Allahut xhallahu ala. Duhet që të ftoni njerëzit në rrugën e Zotit, të urdhëroni për të mirë dhe të ndaloni nga e keqja. Allahu në Kur'anin famlart në aspektet gjosore i sjell disa ajete të cilat në formë urdhërore bëjnë ftesë për të thirrur në rrugën e Allahut xhallahu ala. Thot Allahu: "Ud'u ila sabili rabbik bil hikma wal maw'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Fton në rrugën e Zotit tënd. Pra ka ardhur kjo shprehje në formën urdhërore. Fto, thirr në rrugën e Zotit tënd bil hikma, me urtësi, wal maw'izatil hasana, me këshillë të mirë, wa jadilhum billati hiya ahsan, dhe nëse polemizon me njerëz, nëse duhet që për të thirrur njerëzit në fe, për t'u akumtuar mesazhin e fesë, për t'u përçuar mesazhin e fesë, nëse duhet që të polemizosh me ta, atëherë polemizo me të mirë. Pra, është një, si them, një urdhër i Allahut xhallahu ala, që nuk ka mjaftuar vetëm me urdhrin, por se ka sjellë edhe detaje
apo pjesë teknike se si besimtari duhet të sillet në rrugën e Zotit. Allahu xhallahu ala në Kur'an famlar thirrjen në rrugën e tij ndonjëherë na sjell si obligim, pavarësisht se në çerrethana mund të gjendemi. Thirrja është obligim i përhershëm. Thirrja është obligim që nuk guxon të ndalet për shkak se dikush nuk na beson ose për shkak se dikush është barrierë para nesh ose për shkak se dikush na kundërshton. Allahu xhallahu ala i është drejtuar Muhamedit alayhi salatu wassalam wala yasuddannaka an ayati llahi ba'da idh unzilat ilayk. Dhe ty le të mos largojmë, le të mos pengojnë nga faktet e Allahut xhallahu ala pasi të janë shpallur. Wad'u ila rabbik wala takunanna min al-mushrikin. Pavarësisht se çfarë të ndodh, edhe pse ata njerëz të kanë dalë si pengesë përpara, ti fton në rrugën e Zotit, wala takunanna min al-mushrikin, dhe mos i pasoj ignorantët, mos i pasoj dhujtarët, mos i pasoj ata të cilët nuk besojnë në Zotin e vërtet. Pra, kemi ajete kuranore cilat thirrjen si obligim në asjelin në forma dhe mnyra të ndryshme. Allahu Gjellu Ala, vetë dërguarit ti, Muhammedet Alehi Salatu Vesselam, në momentet e para, ja kishtë edhe në urdhrin, ja e juhel mu dëthir, kum fa andër, o ti që jem buluar, ngrito dhe thirë në rrugën e Zotit. Pra, ngrito dhe ftoj njerëzit që ata të pasojnë të vërtetën, që ata të nështrojnë të vërtetës, që ata të mos adhorojnë askën tjetër përveç Allahut xhallahu ala. Pra, është një thirrje, një obligim, i cili madje në trajtimin kuranor, në mësimet kuranore, është një çështje e cila si them, është dëshmi e shoqërisë islame. Ne më parë thamë se muslimanët për dëshmuar se janë umeti më i zgjedhur, duhet të urdhërojnë për të mirë dhe të ndalojnë nga e keqja. Por kjo në një rast tjetër në kapitullin e Teube ka ardhur edhe si dëshmi e jetës praktike të besimtarve me këtë islam, me këto tipare dhe këto karakteristika. Dhe Allahu xhallahu ala wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum mawliya'u ba'din, besimtarët dhe besimtarët janë miq ndërmjet vetë, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Pra miqësia dhe vëllazëria ndërmjet muslimanëve për pasoj juridike ka urdhërimin për të mirë dhe ndalimin nga e keqja. Që nuk kupton se nuk mund të kesh vëllazërim muslimane të mirë në qoftë se nuk thret për të mirë dhe nuk ndalon nga e keqja. Se thirrja në rrugën e Allahut xhallahu ala është obligim, kemi edhe hadithet shumëta, edhe citate profetike që na flasin për një gjë të tillë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam këtë na e sjell qof në formë të drejtë për drejtë. Për shembull, në një rast thot pejgamberi alayhi salatu wassalam li yuballigh ash-shahidu al-ghaiba. Atë që po e dëgjojmë prej meje prezente, le t'ia kumton atij që nuk është prezent. Pra, ke qenë para Muhammedet a.s. e ke dëgjuar fjallën prej ti, atër është obligim që tu akumtosh tjerve. Këtë Muhammed a.s. po a thotë shokve ti. Sigurisht, mjetet mundësit nuk kanë qenë ato që i kemi ne në dispozicion sot. Ai që e ka dëgjuar Muhammedin a.s. ka qenë i urdhruar, i obliguar që ato fjallën t'i akumtoj tjetërët, që për shkaqe, për x shkaqe, nuk ka patur mundësi të jetë në prani ose të jetë prezent në mejlisin dhe ndejën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Kjo nga një aspekt. E nga një aspekt tjetër se daveja është obligim pejgamberi alayhi salatu wassalam në sjell edhe si them në një formë kërcënuese, që nëse ne umeti i zgjedhur
nuk do të thresnim për të mirë dhe nuk do të ndalonim nga e keqja, atëherë shoqëria jonë do të përshkohej nga e keqja, do të mbretëron të kaosi, do të mbretëron të ferri vërtet, nuk do të kishte legjë, nuk do të kishte mirëqenje, nuk do të kishte dashuritë sinqertë vllazërore. Thot Muhamedi alayhi salatu wassalam, walladhi nafsi biyadi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Pasha atë në dorën e cilit është shpirti, pasha Allahun betohet Muhamedi alayhi salatu wassalam, ose do të urdhëroni për të mirë dhe do të ndaloni nga e keqja, au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum 'iqaban minhu fatad'unahu fala yustajabu lakum. Pasha atë në dorën e cilit është shpirti im, ose do të urdhëroni për të mirë dhe të ndaloni nga e keqja, ose Allahu do t'ju dërgon juve një dënim që pastaj ju do ta lutni në Allahun xhallahu ala, jo do t'i përgjëroheshit Allahut xhallahu ala, jo do t'i përuleshit Allahut xhallahu ala, fela yustajabu lakum. Por juve lutjet nuk do t'ju pranoheshin. Pra, në qoftë se ne nuk thrasim për të mirë dhe nuk ndalojmë nga e keqja, pejgamberi alayhi salatu wasalam na kërson se ne do t'i prishim raportet tona me Allahun xhallahu ala. Ne nuk do të kemi raporte të mira me Allahun xhallahu ala, dhe kjo është një çështje që vërtet është breng për secilin prej besimtarëve. Por thirrja islame, tash më kuptuam se është obligim. A është obligim për secilin njeri veç? Pra, a duhet secili prej muslimanëve, pavarësisht moshës, pavarësisht gjinisë, a duhet secili prej tyre të thret në rrugën e Zotit, apo duhet që të thret një grup dhe pastaj bara dhe përgjithësia të bie nga të tjerët? Këtë me lejnë Allah xhallahu ala do ta mësojmë pas një pauze të shkurtër. Ja, ku jemi këthyër sërisht të ndëruar vëllezër dhe motra, për të vazhduar përkitazi me diskutimin me atë se thirrja islame, a është obligim për së cilin veç, apo është obligim që nëse një pjesë e kryen, të tjerët nuk do të miren në përgjithësi nga Allahu xhallahu ala për të. Sigurisht se dietarët, duke patur parasysh ato argumente që ne përmendëm dhe argumente tjera, kanë ndarë mendime të ndryshme. Një grup prej tyre e shohin thirrjen islame si obligim për secilin njeri veç. Ata thirrën në ajetin kuranor, ku Allahu xhallahu ala ka thënë wal takun minkum ummatun yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Dhe nga ju le të jetë një grup i cili thret në punë të mira, urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Këta dietarë, cilët e ndajnë këtë mendim dhe argumentojnë me këta jetë kuranor, kanë bërë edhe një shpjegim të rëndësishëm gjësor. Kanë thënë se pjesë zamin që ka ardhë në këta jetë kuranor, waltekun minkum dhe prej jush, le të jetë një grup. Kanë thënë se nuk ka për qëllim ndarjen e një grupi nga tjerët, para arsye se kjo pjesë nuk ka ardhë për të treguar pjesë shmëri, nuk ka ardhur për të folur për vetëm një grup, por ka ardhur si pjesës me një funksion tjetër që është në këtë rast për sqarim. Pra nuk ka ardhur për et të bajit për pjesë shmëri, por ka ardhur lil bejan për të sqaruar, ashtu si që ka ardhë në një ajet kuranor, ku Allahu xhallahu ala ka thënë fajtanibu ar-rijsa min al-awthan, dhe ju shmangjuni ndytësive të idhujve. Pjesëza min nuk ka ardhur për të treguar në këtë jetë kuranor, thonë këta dietar, se një pjesë e idhujve janë të këqij ndërsa të tjerët të mirë, për arsye se idhujt, statujat, besimet e kota, që gjitha janë të ndaluara.
por se ka ardhur në kuptim pra dhe me funksion të sqarimit e jo me funksion të asaj që në gjuhën arabe quajnë të bëjid apo pjesë shmërim. Pastaj, si argument tjetër, kanë edhe fjallën Allah Gjellewala që ne cituam edhe më parë, kuntum khejre ummetin ukhrijet li nas, të mërune bil ma'rufi wa të nhevne anil munker. Ju jeni populli mëj mirë, ummeti mëj mirë që keni dalë në sipërfaqen e dhejot. Të mërune bil ma'rufi wa të nhevne anil munker, ju jeni ata që urdhëroni për të mirë dhe ndaloni nga e keqja. Pra, është një urdhër prej Allahu Gjellewala që ka përfshirë të rymetin. Pra që gjithë janë thirrur në mënyrë që muslimanët të jenë popull i zgjedhur, që gjithë janë thirrur për të urdhëruar në fenë Allahut xhallahu ala dhe për të ndaluar nga e keqja. Pastaj si argument tjetër kanë marrë edhe fjalën Allahut xhallahu ala që në fakt përshkruan misionin e Muhamedit alayhi salatu wassalam, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Thuaj, o Muhammed, kjo është rruga ime. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Thuaj, kjo është rruga ime, në të cilën në fenë Allahut un udhëzoj, un thras me argumente, un thras me dije, un thras me parime. Ana wa man ittaba'ani. Kjo është rruga ime dhe e pasuesve të mi. Pra, rruga jon, rruga e Muhamedit alayhisalatu wassalam është rruga e Allahut, në të cilën ai ftan thret me parime dhe dituri. E po kështu kjo rrugë është edhe rruga e besimtarëve. Pra, nga ky ajet kuranor kanë ardhur në përfundimin se obligim për të thirrur në fe nuk është vetëm i Muhamedit alayhisalatu wassalam. Obligimi për të thirrur në fe përfshin edhe pasuesit e tij, përfshin që të gjithë pa asnjë dallim, madje kanë argumentuar edhe me hadithin e Muhamedit alayhisalatu wassalam, li yuballigh ash-shahid al-ghaib, që prezenti t'ia kumtoj atij që nuk është prezant, pra çdo kush që ka dëgjuar të vërtetën, çdo kush që ka dëgjuar fjalët e Allahut xhallahu ala ka dëgjuar fjalën e Muhamedit alayhisalatu wassalam, atëherë t'ia bart, t'ia kumtoj, t'ia transmetoj edhe tjetrit. Pra është një urdhër që ka përfshirë dhe nuk ka bër asnjë përjashtim për askën. Ndërsa një grup tjetër dietarëve kanë thënë se thirrja e Islamit është obligim. Dhe kanë pajtuar me grupin e parë me argumente të cilat i kanë prezantuar. Por se kanë dhënë shpjegime tjera për këto argumente. Për shembull, për argumentin e parë që tham se janë bazuar në fjalën Allahu xhallahu ala wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair, dhe për jush le të jetë një grup që ftojnë në fenë Allahu xhallahu ala, tham se grupi i parë dietarëve kanë thënë që pjesë zamin që ka ardhur në këtë jetë prej nuk ka për qëllim që të jetë një grup. Pra, nuk ka kuptim parcial, nuk ka ardhur me domethënie të pjesëshmërisë, por ka ardhur vetëm sa për të sqaruar. Ndërsa dietarët e këtij mendimi që thonë se ftimi në rrugën e Allahut xhallahu ala ose thirrja në rrugën e Allahut xhallahu ala është obligim i pjesërishëm, thonë se kjo pjesës në fakt ka ardhur për të treguar pjesëshmëri. Pra, ata të cilët janë të obliguar për të thirrur në rrugën e Allahut xhallahu ala nuk janë të rymete, por është vetëm një grup prej tyre. Argument tjetër që ky grup i dietarëve kanë marrur për dëshmuar se mendimi i tyre është i qelluar dhe i vërtet, është edhe një argument racional. Kanë thënë se si kur të ndaleshim në atë, se thirrja në rrugën e Allahut xhallahu ala është obligim për gjithë. Atër kjo do të nënkuptonte se me këtë obligim ngarkohet edhe plaku, edhe
gruaja edhe i riu. Dhe kjo vërtet do të ishte një vështirësi, nërsa Allahu Xhellahu Ala na ka treguar në Kur'anin famlart se nuk ka vështirësi në fe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu nuk obligon njeriu për te mundësive të tij. Allahu nuk obligon njeriu më shumë se që ka mundësi të bardhë. Por nderuar vëllezër dhe motra, cili është mendimi më i vërtetë? Apo në fakt kemi të bëjmë me dy mendime të vërteta. Kjo është më qelluara. Thirrja në rrugën e Allahut xhallahu ala është obligim për gjithë muslimanët. Dhe përputhja ndërmjet këtyre dy argumenteve është se thirrja mbetet obligim i pjesërishëm në kuptimin parimor për aq kohë sa shoqëria islame ose për aq kohë sa nuk ndihet një nevojë jashtëzakonisht e madhe për të thirrur në fenë e Zotit. Them më konkretisht, më qartë. Në qoftë se një shoqëri nuk vuan nga shumë probleme, në qoftë se një shoqëri ka një pjesë të madhe të të udhëzuarve në fenë Allahut xhallahu ala, atëherë thirrja mbetet vetëm obligim i një pjese dhe jo pjesës tjetër. Kanë marrë një shembull shumë interesant dietarët për këtë. Kanë thënë kjo çështje i përngjan një të sëmuri, ta zëm në njeri, nëse ka pak dhimbje të kokës, atër kjo nuk nënkupton saj për ta marrë një hap, doja mos duhet shkon tek mjeko. Këtë sësir prej nesh mund t'ja afroj. Mirë po në qovë se ka komplikime, në qovë se ka dhimbje të mdha në kokë, atër jo gjithë kush mund t'ja afroj këshila. Pa tjetër se duhet të konsultohet me mjekon, ose përkthyer në rastin ton, thënë në rastin ton, në qoftë se kemi të bëjmë me çështje të thjeshta. Çdo kush prej muslimanëve e din se alkooli është i ndaluar, amoraliteti është i ndaluar. Secili prej besimtarëve ka mundësi që ta ndalojë një gjë të tillë. Kjo është që ajo që Muhamedi alayhisallatu selam ka thënë: "Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Kushdo prej jush që shenjë të keqe, le të largon me dorën e tij. Por në qovë se kemi të bëjmë me raste më të komplikuara, në qovë se kemi të bëjmë me njerës cilët kanë nevojmë për thirrës të shkolluar, për thirrës profesionist, atër kjo mbetet se obligim parcial, mbetet se farz kifaje. Parimisht, po e them prapë si konkluz, shejhu i kaluar tashmë në fqinësi të Allahut xhallahu ala, rahmetliu bin Bazin, thoshte se daveja në esencë në parim është obligim farz kifaje, por në qovë se në një shoqëri përhapen këqijat shumë, atëherë bëhet obligim për gjithë. Atëherë bëhet obligim për gjithë. Ajo që dua të them është se daveja mbetet obligim dhe secili prej nesh është i obliguar që sipas mundësive të tij të ftojë në rrugën e Allahut xhallahu ala. Pra, të mos thirremi vetëm në atë se çen ka farz kifaje, se vetëm një pjesë e muslimanëve duhet të merren me këtë çështje dhe të tjerët të heshtin. Nëse shën një të keqe që ke mundësi ta ndalosh, atëherë ndaloje dhe dije se kjo është obligim për ty. Sigurisht, siç paralajmërova më parë, ne do të bëjmë fjalë edhe për dispozitën e atyre të cilët nuk janë njoftuar fare me fenë, nuk din fare për adhurimin për Allahun xhallahu ala, nuk din fare për dërguarit e Zotit. Por para se të kalojmë atje, do doja që të ndalemi bashkërisht me ju për të sqaruar disa prej dyshimeve që disa miop, disa njerëz ignorant, disa njerëz me vizion të shkurtër kanë hedhur për thirrjen në rrugën e Allahut xhallahu ala. Do të diskutojmë pesë prej këtyre dyshimeve, për të parë se në çfarë dhe në çmënyrë
keq interpretohet fjala Allahut Gjellewala. Kanë thënë këta njerëz, ne nuk thrasim në fejnë e Zotit. Për arsye se thrasësht në rrugën e Zotit, është obligim parcial. Është farz kifaje, që nënkupton se nëse dikush thrat, tjerët nuk kanë pse të merren me të, ose nuk duhet të çajnë kokën fare për të. Është ky keq kuptim dhe keq interpretim madje edhe i ajetit kuranor me të cilin kanë dëshmuar. Këta njerëz kanë thënë se ne nuk po thrasim në fe, për shkak se Zoti ka thënë "Waltakum minkum umma yad'una ila al-khair." Le të jetë prej jush një grup që thrasin në punë të mira. Por ky është keq kuptim. Është keq kuptim i ajetit, është keq interpretim i ajetit. Për arsye se Allahu xhallahu ala tazam. Edhe nëse e komentojmë ajetin sipas këtij versioni që kjo pjesës min në këtë ajet nën kupton pjesëshmëri. Pra që vetëm një grup të jetë, prap kanë thënë dietarët, ky argument është kundër tyre. Për arsye se nëse duhet të jetë një grup prej besimtarve që thrasin në fej, atëherë obligimi për t'i përgaditur këta thirrës është obligim për këtë umetin. Pra mund të lirohesh nga demonstrimi i këtij obligimi. Pra mund të lirohesh nga thirrja në mënyrë praktike, mirë po nuk do të lirohesh fare nga përgjegjësia për të përgaditur këta njerëz se letë merren me fjalën e Allahut xhallahu ala, për të përgatitur këta njerëz të cilët ftojnë, thrasin dhe dalin nëpër botë, nëpër vende të ndryshme për të thirrur në rrugën e Allahut xhallahu ala. Dyshimi i dytë që këta njerëz kanë dhënë ka të bëjë me atë se tashmë shoqëria është përfshirë, është kapluar, është mbuluar nga të këqijat. Dhe thirrja për t'u larguar prej tyre është e padobishme. Sigurisht se është një arsye e pajustifikueshme, është një keq kuptim në themel dhe në esencë e misionit dhe thirrjes islame. Ne edhe më parë thamë se thrasësh në islam nuk nënkupton se ti je obliguar që ti bindesh njerëzit ta pasojnë të vërtetën. Ne jemi të obliguar që njerëzve t'u akumtojmë dhe t'u asqarojmë të vërtetën. Por, a e pasojnë, apo nuk e pasojnë, kjo nuk është përgjithësi e jona. Kjo është çështje e Allahut xhallahu ala. Ajo që ne bëjmë është që njerëzit mos dalin nga kjo botë pa njohur të vërtetën, pa ditur të vërtetën. Thotë Allahu xhallahu ala, li yahlika man halak an bayna, në mënyrë që ai që vdes të vdes duke e njohur të vërtetën, ai që vdes që del nga kjo botë të mos del prej saj paraprakisht pa e njohur edhe të vërtetën. Të nderuar vëllezër besimtar, ajo që është interesante në këtë rast është se si dyshim kjo çështje, pra nuk thrasim ne në fe për shkak se janë shumuar të këqijat dhe nuk mund të ketë ndonjë dobi nga feja. Ajo që është interesante këtu është se si dyshim ka ekzistuar shumë moti. Si dyshim ka ekzistuar edhe në ummetet që kanë qenë para nesh. Allahu xhallahu ala ka thënë wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum. Një grup njerëzish kishin dal në një shesh, në një vend të hapur dhe kishin parë një grup mëkatarësh dhe një grup tjerësh muslimanësh devotshëm, njerëz të sinqert, pasues të një feje të shpallur prej Allahut xhallahu ala, cilët i udhëzonin njerëzit në rrugë të Zotit, i thresnin për t'u larguar prej mëkateve. Këta, kur pan gjendin e tyre, thanë, lime të idhune në kaumën illahu muhlikuhum e muadhibuhum, përse ju po merreni, përse po i këshiloni njerëzit që Allahu do t'i ndëshkej ose do t'i shkatroj fare. Arsyeja që grupi besimtarëve dhanë dhe që edhe ne i japim sot e kësaj dite, është
قالوا معذرة إلى ربكم ثان ne po e bëjnë këtë që të shfajsohemi para Allahut xhallahu ala. Po e bëjnë këtë që ta heqim barrën prej vete në mënyrë që këta njerëz të mos vdesin ose të mos shkatërohen pse nuk e kanë ditur. Arsye ose dyshim tjetër që kanë hedhur një grup ignorantësh ose me të cilin kanë dashur ta justifikojnë pasivitetin e tyre në fushën e thirrjes islame, është se unë e shikoj punën time. Sot njerëzit janë larguar nga rruga e drejtë. Dhe ajo që mua më intereson, është që të paktën unë të mos jem pjesë e tyre. Sigurisht se kjo është gabim. Madje është e gabushme edhe forma se si kanë argumentuar me një jetë kuranor. Allahu xhallahu ala ka thënë, ja e juhe lëdhina amenu, alejkum anfusukum, la je durrukum me ndalla i dhe htedejtum. Ka thënë, o ju që keni besum, o ruajeni dhe kujdesuni për vetën, la je durrukum me ndalla i dhe htedejtum. Për arsye se juve nuk do të mund t'ju bëjnë asë një dëm ata cilët kanë devjuar, ata cilët kanë humbër. Pra, janë thirru në këta jetë kuranor. Dhe kanë thënë se Allahu po thot alejkum anfusakum. Kujdesoni për veten tuaj dhe ne po kujdesemi për veten tonë. Ne nuk po merremi me të tjerët. Por ky është një keq interpretim. Është një keq interpretim, një komentim i gabuar i fjalës së Allahut xhallahu ala. Një interpretim i gabuar i fjalës së Allahut xhallahu ala. Për arsye se dietarët kanë nxjerr rregulla shumë të rëndësishme. Madje Abdullah ibn Mubarak ka thënë ky argument, ky ajet kuranor është prej argumenteve më të qarta që urdhërojnë thirrjen në rrugën e Allahut xhallahu ala. Për arsye se Allahu po thotë urdhëroni për të mirë dhe ndaloni nga e keqja. Dhe mos çani kokën për ata të cilët nuk i pasojnë juve. Pra ajo që ne duhet bëjmë është ta kryjmë punën tonë, që të thrasim në fe, që të urdhërojmë për të mirë dhe të ndalojmë nga e keqja, ndërsa të mos merremi me atë se njerëzit na pasuan apo jo dhe në bazë të saj edhe të përcaktojmë intensitetin e veprimeve tona. Pra, nëse neve na pasojnë, do të thrasim. Nëse neve nuk na pasojnë, nuk do të thrasim. Kjo është e gabuar, është një gjë që besimtari nuk duhet ta bën. Imami Fahrudin Razi në koment të ajetit kuranor ka dhënë një shpjegim interesant. Thotë se ne muslimanët jemi të obliguar që të kumtojmë dhe se Allahu xhallahu ala nuk do të na dënoj neve nëse njerëzit nuk e adhurojnë Zotin. Allahu nuk do të na dënoj neve nëse njerëzit nuk e adhurojnë Zotin, por Allahu do të na dënoj nëse ne nuk thrasim që njerëzit të adhurojnë Allahun xhallahu ala. Pra, nëse ne nuk thrasim në fenë e Zotit, ka një dalim të thrasësh dhe ka një dalim që njerëzit pasojnë. Ne thrasim dhe mbështetim, kemi dëshirë që gjithë njerëzit të uzohen, që gjithë njerëzit na pasojnë. Por ja, nuk ndodhë kjo, atëherë a nënkupton se besimtari duhet të alertirin në rrugën e Zotit? Nuk nënkupton. Është keq kuptim dhe është keq interpretim i fjales së Allahut xhallahu ala. Kanë dhënë edhe një shpjegim tjetër. Kanë thënë, do të thresnim në fe, do të ishim edhe ne bashk pjesëmarrës me ata të cilët thrasin në fe, por thirrja në rrugën e Zotit po na lodh, po na mundon, po na obligon me gjëra që ne nuk mund t'i bartim. Është sigurisht gabim, është keq kuptim, për arsye se thrasësh në fenë Allahut xhallahu ala, është obligim me ato gjëra që ke mundsi. Thrasësh në fenë Allahut mund ta bësh edhe në shtëpinë tënde, edhe në lagjen tënde, edhe në vendin ku punon, edhe në shkollën tënde, edhe në fabrikën tënde. Pra, kudo që je, mund të thrasësh në rrugën e Allahut xhallahu ala. Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Kush për ju shën një të keqe, le ta ndalon atë me dorën e tij. Pra, gjithë e kanë mundsinë
që të thonë një fjalë të mirë, gjithë kanë mundësin që të urdhrojnë për një punë të mirë, gjithë kanë mundësin që të ndalojnë nga një punë e keqe. Kjo nuk është një vepër që njeriu nuk mund ta përballon dot, nuk është diçka që del përtej mundësive të tij. Dyshimi i pestë ka të bëj me një çështje e cila është tetë aktuale. Ka të bëj me të drejtat e njerëzve. A kemi të drejtë ne muslimanët që të thrasim njerëzit nga largimi prej mëkateve? A kemi të drejtë ne muslimanët që të atërheqim njerëzve vërejtjen se këto dukuri janë të ndaluara? A kemi të drejtë edhe ne muslimanët që në kontekstin tonë kosovar të dalim dhe deklarohemi kundër homoseksualizmit, për shembull? Dhe a do duhet që të mos thrasim në fe për shkak se homoseksualet në thonë homoseksualizmi është e drejtë e jonja? Sigurisht se duhet të thrasim dhe duhet të ndalojmë nga një gjë e tillë, për arsye se një e drejtë, për deri sa paraqet dëm për drejtën e tjetrit, ajo nuk është e drejtë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka treguar se respektimi i këtyre drejtave, që në fakt nuk janë drejta, respektimi i këtyre shturjeve, nënkupton një rrezik potencial për gjithë ne. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka marrë një shembull të jetë interesant. Ka marrë shembullin e një grupi udhëtarësh, cilët udhëtojnë me një anije. Një grup ka ndalur dhe janë vendosur në pjesën e sipërme, ndërsa grupi tjetër i udhëtarëve janë vendosur poshtë në anije. Dhe kur duan që të marrin, të furnizohen me ujë, atëherë për të mos i shqetësuar grupin e parë, ata shkojnë dhe bëjnë vrimë në anije. Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, nëse ky grupi që janë sipër nuk do t'i ndalonin këta njerëz të marrë që kanë bërë vrimë në anije, atëherë çfarë do të ndodhte? Do të fundosej anija, e do të fundoseshin edhe të mirët, edhe të këqit. Edhe ata që janë sipër, edhe ata që janë poshtë. Që në kupton se nëse ne do të toleronim për hapin e këtyre dukurive negative në mes në shoqërisë, atëherë çfarë do të ndodhte? Do të ndodhte ajo që Allahu na ka paraqitur në Kur'anin famlart, e ka thënë: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Dhe friksojuni një ndëshkim të Allahut, i cili nuk do të godet vetëm katarët, nuk do të godet vetëm homoseksualet, vetëm të shturit, vetëm të korruptuarit, por do të godet që të gjithë. Pra, thirrja në rrugën e Allahut xhallahu alam nuk duhet stopohet për shkak drejtave të rreme, për shkak drejtave të pajustifikueshme, të mëkatarëve, të kriminalëve, të korruptuarve. Thirrja në rrugën e Allahut bëhet që të largohen dukuritë negative, që shoqëria të mos psoj për shkak të një grupi cilët rrajshëm thirrën në të drejta. Dal nga dal, po vim edhe deri tek fundi kësaj ligjërate. Por para se të ndahemi të ndëruar vëllezër besimtar, do doja që të sqarojmë ose diskutojmë edhe për atë që e paralajmërova në fillim të kësaj ligjërate. E mësuam dispozitën për thirrjen në fe. Thamë se është obligim, dhe pastaj kur diskutuam se a është obligim parcial apo është obligim për secilin veç e veç, thamë se kjo është në varësi të rrethanave dhe kohës. Parimisht është obligim parcial, farz kifaje, por në qovë se përhapen të këshijat, atëherë që të gjithë duhet që të ngritemi për të thirë në rrugën Allah xhallahu ala. Por cili është fati i njerëzve të cilët nuk e kanë përjetuar asë një thirje fetare qjelore? Cili është fati atyre që nuk kanë dëgjuar kur për islam? Ne tha më parë se islami është feja vetëm që Allah xhallahu ala ka pranuar. Cili do të ishte fati të zëmi i një njeriu, i cili kur nuk ka dëgjuar për islamin,
nuk është njoftuar kur me Muhammedin alayhi salatu wassalam. Nuk e din se Kurani është libër I Zotit, madje nuk di fare se ka libër të Zotit. Cili do të ishte fati këtyre njerëzve? Dietarët kanë dhënë përgjigje për këtë çështje. Por para se të përmendim përgjigjet e tyre dhe mendimin më të sakt, do doja që të ndalem në tri pika më rëndësi që kanë bënë me këtë. E që në fakt e paraqesin ose e prezantojnë paranesh misionin e kompletuar Islam. Allahu xhallahu ala në Kur'anin famlar dhe I dërguar I tij Muhamedi alayhi salatu wassalam në hadithet e tij na kanë treguar se realisht njerëzit që të gjithë lindin natyrshmërinë e pastër. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Çdo foshnjë, çdo I posalindur lind në natyrshmëri, fitra. Që shejhul islam ibn Taymija ka thënë se është islami. Pra, çdo njeri që Allahu xhallahu ala ka fal, pavarësisht se a është nga familje muslimane, apo familje shifute, apo familje krishtere, apo familje budiste, ai lind në natyrshmërinë e pastër, lind në islam. Madje kanë argumentuar edhe me një hadith pejgamberit alayhisalatu wassalam, cilin e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij, ku Allahu xhallahu ala ka thënë wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a, dhe unë kam krijuar robërit e mi të pastër në fenë e pastër. Wa inna ash-shayatina atatuhum fajtalatuhum an dinihim, dhe sa tyre ju erdhën djajt dhe I larguan, I devijuan nga feja vërtet. Pra me këtë hadith kanë argumentuar, kanë dëshmuar se njerëzit në fakt kanë lindur që të gjithë si musliman, por se devijimi tyre më vonë ndodh nga shkaqet e jashtme. Ndodh, siç përmend Muhamedi alayhisalatu wassalam në rastin e parë në hadithin e fitras, wa inna abawahu sayuhawidani au yunassirani au yumajjisani, e prindrit e tij janë ata të cilët atë më pas do ta bëjnë çifut ose të krishterë ose zjarputist, dhe në këtë rast përmend se si faktori jashtëm I devijimit tyre është djalli. Argumenti I dytë ose pika e dytë që dua të përmend këtu para se të japim përgjigjen është se Allahu xhallahu ala nuk ndëshkon pa argumente. Pra, përpara se njerëzit njihen me të vërtetën, përpara se njerëzve t'ju sqarohet e vërteta, Allahu nuk ndëshkon, mu për këtë cilën ka dërguar të dërguar, li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allahu ka dërguar profet lajmtar dhe qortues që njerëzit të mos kenë argument për Allahu xhallahu ala. Dhe argumenti I tretë ose pika e tretë që është shumë e rëndësishme është se nuk ka popull që nuk ka patur pejgamber. Kjo është një vërtet kuranore. Është një fakt kuranor që na tregon se njerëzit nuk mund të justifikohen, nuk mund të thirrën në atë se nuk e njohin të vërtetën kur Allahu xhallahu ala ju ka dërguar të gjithëve pejgamber. Thot Allahu xhallahu ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Ne kemi dërguar në çdo popull pejgamber të dërguar. Ne çdo populli I kemi dërguar pejgamber. Pra këto janë tri pika, tri ndalesa shumë të rëndësishme. Ndërsa sa I përket përgjigjes së dietarëve për kitazi me atë se cili është fati I këtyre njerëzve, dietarët kanë dhënë mendime të ndryshme. Një grup kanë thënë këta njerëz do të jenë të falur para Allahut xhallahu ala, për arsye se nuk e kanë njohur të vërtetën. Një grup tjetër kanë thënë do të jenë të falur, por kanë kurzuar që të mos I kenë bërë Allahut shirk. Për arsye se mendja e tyre, logjika, racio do duhet që ata të paktën të udhëzonte në atë se ka një krijues të kësaj bote dhe se nuk duhen adhuruar putat, ata që nuk bëjnë dëm dhe as dobi. Dhe mendimi I tretë, I cili një herësh është edhe mendimi më I sakt, është se kjo çështje është në dëshirën dhe vullnetin Allahut xhallahu ala. Pra Zoti e di se çfarë do të veprojë me ta. Para syve se kanë thënë hadithe të cilat janë përmendur se Allahu xhallahu ala
do ta aplikojnë një test për ta njerëz në ditën e kiametit, nuk janë të forta. Andaj bazuar në këtë, kanë thënë se kjo çështje mbetet në dorën e Allahut xhallahu ala, mbetet në dëshirën dhe vullnetin e tij dhe se Allahu do të vendos për ta. Nderuar vëllezër, kjo është sa i përket dispozitës së kumtimit të fesë së Allahut xhallahu ala. Dispozitës së thirrjes në rrugën e Allahut xhallahu ala. Në ligjëratën e ardhshme me lejen e Allahut ne do të flasim për burimet dhe argumentet e thirrjes islame. Deri atëherë ju lë në përkujdesje të Allahut xhallahu ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.